fete. Do ndalemi tek një premierë që vjen sot, data 8 dhjetor në Teatrin Metropol, Zhurma e Kohës, titullohet. Do t'jetë një performancë vetëm me pantomime, pa fjalë, nuk do ketë fjalë fare. Kështu do të jepet i gjithë emocioni, është dhe në kuadër të Metrofest 6, një shfaqje e zhanrit të teatrit televizjes, një koncept, në koncept të vepra trajton vetmin, humbjen e të dashurave, etjere, etjere, po s'do t'i themu në këto, t'i lezoj tek materiali. Më e mira është të diskutoj me asistent regjizorin Bujar Hoxhaj dhe autorin, regjizorin, interpretuesin Rafael Hoxhaj. Ja, ti dhe gjitha këtë ditë. Me dhe që i ka gjithë gjitha. Mirë mëngjes. Mëngjes, në lejo vetëm të të korrigjojmë humbjen e të dashurve. Se ajo e të dashurave, të dashurave, në ndryshon pak kontekst. Njerëzve, njerëzve të dashurave. Tani, quna me fjallë, dona, shpjegoni pak të Zhurmën. Që vjen pa fjallë. Kohës, që vjen pa fjallë, tamam. Në qënë se unë jam autor, regjizor, interpretus, dhe Bujari lodhe pak, kështë që të flasim Bujari të jam. Fjallë t'i kaluj ty, dona. Sa e lodhë ty në këtë shfaqe? Unë pa diskutim që jam lodhë shumë. Sepse kam qenë pjesë e gjatë e procesit me prova dy herë në ditë, kam qenë asistent dhe... Autor, bashkëautor, sepse ndryshën nga ato që thuën e letër, ideja që kjo shfaqje është krijuar nga të dy ne. Ideja fillestare ka kënë e jemi, është e vërtej, sepse ka vite që e mendoja dhe doja ta realizoja. Pse doja ta realizoja? Sepse për vetë faktin se unë jam specializu në një zhanër në një shkollë, që është shkollë Lecoq, një pedagogu francez, këmë bërë studimet në Itali, në Milano, një filial të shkollës Lecoq, ku atë është thelpsore në trupi, gjua trupit. Si pas Lecoqut, thotë, trupi është arma më mirë, sepse trupi është memorje më mirë se sa truri. Kështu që ajo është një metodë që zbulon të atërën ma antë të trupit. E vështirë? Është shumë e vështirë, është si publiku është mësuar të ketë fjallën si mirë komunikimi, si do mos edhe në teatrë. Ti heqesh fjallën, të ngellë trupi dhe syçkat. Në venin tonë pa diskutim që është ma vështirë, sepse spektatori nuk është i edukuar me këtë lloj zhanri. Pra keni rrezikuar pak? Kemi rrezikuar. Kemi rrezikuar. E çfarë do shohë publiku? Atëherë, publiku do shohë... Si do t'je, do më thënë, skena, çfarë do ndodhë, disa detaj që mund t'i zbulojnë? Pa tjetër, fletë për kohën, sepse ne të gjithë kemi frikë nga koha, në një mënyrë ose një tjetër, ndoshtë ta kemi frikë nga plakja, ndoshtë ta kemi frikë nga ikja kohë, sepse nuk realizojmë do të qëllimet, andrat dhe dëshirat tonë. Edhe ky personazh që luhet nga një aktor, pra pjesa është ndarë thuajse në dy pjesë. Jam unë aktori që luaj një aktor që bën rutinën e tij nga shtëpia në teatr. Dhe pastaj kur hyn në teatr, luan një personazh tjetër që është gjithmonë në luftë me kohën. Ky personazh ka humb, është e ndërtuar nga histori që realisht ka ndodhur, nga lufta në është një personazh që nuk do i përmend emrin, po është një personazh që ka humbur të dashurit, ka humbur familjen e tij në luftën e Sarajevës. Pra atje nga lufta, nga bombardime, nga lufta që kanë ndodhur, ka humbur të birin dhe të shoqen. Dhe ky personazh të shkuarën e tij e ka përdorur si forcë, nuk e ka përdorur për të viktimizuar ose për të ndier keqardhje. Po si u njohë me historinë? Ka qenë një takim i rastishëm? Kam punu për 8 vite, 9 vite street performer. Kam pa street show në Europë, kryesisht në Itali. Dhe aty kam njohë shumë personazhe interesant. Personazhe të gjithë jetën e tyre kanë quar në rrugë. Pra personazhe të vetmuar, pra ne flasim për vetmin. Personazhe që e kanë lënë kohën t'ju ikë dhe tani janë pënduar. Personazhe që kanë abuzuar me vetën dhe kanë fillu të kenë harrest. Memoria ty nuk është më e njëjta. Dhe kjo është frika ma ma dhe personajit tonë, që me plakin e ti do harrojt detajet ma të rëndësishme, si që janë familia, dashuria, momentit e lumëtur. Gjatë provave apo performances që ke njësur të bësh, të vindet e flisje, të thënë dhe një fjallë, të shpeton dhe një fjallë,
Pasit më kthejë, se nuk besoj se Bujari më të këtë kontribuar të kjo. Jo, Bujari është dëshmitar. Është dëshmitari okular. Pasi të japësh përgjigjen tënde, do ta konfirmoj me Bujari. Se ka ndonjë rrugë. Bujari do thotë po, ose jo. Do jap asistencën time. Në rregull. Pra është e vështirë të ndodhë që të thuash në një fjalë, ta kontrollosh. Fjalë ka, sepse edhe disa situata mundohet njeriu që përveç trupit të shprehet edhe me fjalë që të lirohet, të hapet. Por pastaj fillon e mbylla, gradualisht, edhe emocioni bëhet vetëm i trupit. Shpeshherë kjo ka kanë kërkesa jeme nga jashtë. Që fol, që të krijosh një gjendje të brendshme. Pra të thot në një fjalë tek tuk. Pa tjetër. Tek gjithë vepra, gjithë performanca që do jetë. Pa reagoj, sepse fjala është rezultati i veprimit brendshëm, i emocionit. Ju keni qenë të dy, pra po e diskutoni që të dy bashkë në një farë forme e keni ndërtuar, le të themi, të gjithë këtë vepër. Po, në qëse një vepër tjetër, kur aktori apo asistente regjizori apo cili do qoftë, thot, do vendos këtë vepër në skenë, ka një dialog. Dhe vjen skripti, pari fare është skenari. Po. Në këtë rast nuk ka skenari. Nuk ka skenari. Skenari është kriju dita ditës në punë, historia ka zhvillu dita ditës në punë, ne kur lexojmë idenë fillestare edhe si rezultatin skenari, e punës... Si shkruhet skenari, po i një kështu. Aty interpretohet, pra ndërtohet aty për aty? Aty për aty. Aty për aty edhe në fund krijohet logjika normalisht, krijohet rrjedha. Rrjedha. Kjo të rrëdha dramaturgjike. Si e mbani mend, se gjërat kur shkruan është pak... është ndryshe. Normalisht që asistenti, detyra e tij është të shkrujë, nga jashtë. A, po mirë, ti mban shënime për... Unë jam asistent... Të skenari cili ndërtohet në skenë. Jam një sy jashtëm, pa tjetër. Rafaeli e zgjeron me lëvizje, nërsa unë i kryoj një rrëdhë logjike. E shkruan. Dhe jo që është ndryshën nga teatri i fjales, teatri tradicional, sepse ne nuk duhet të ndajmë absolutisht teatrin e pantomimes, televizes me teatrin e fjales, sepse fundi-fundit janë komponent që përbëjnë teatrin. Edhe noshtë në vendin to nuk njëhet aq mirë, por në vendet tjera është zakonisht shumë i eksploruar, shumë i dashtun, edhe shumë i pëlqyer nga njerëzit. Dhe ti thej që ke udhëtuar në Evropë, në cilin shtet e ke parë, që edhe vlerësohet, edhe kërkohet shumë? Unë kam punu, kryesisht, kam studiu në Itali, përveç vendeve tjera, por kryesisht baza jeme ka kanë... Vlerësohet atje? Italia, vlerësohet jashtëzakonisht shumë. Unë kam, përveç fakti që unë bëja në Piazza Duomo, isha 4 ditë të javës, për 3 vite kam qenë atë gjithmonë vazhdimisht. Edhe njerëzit, ja, ne nuk është se flisnim, ne vetëm veprojme. Okej, atë kishim edhe akrobatësi. Po kjo ka qenë sprov shkolle që ju duhet të dilin, apo ishte thjesht një zgjedhje jote, një iniciative jote? Iniciativë mbijetese, Flori. Mbijetese? Po. Sepse ti shkon në një vend tuaj, Milano ja ka një kosto, shkolla që unë do kryja ka një kosto, që që thuti që do bëjë. Që është do bëjë? Ti fos një street show. Dhe fillove të bëjë street show. Pa, e kam bëjë ma për para, në Rimini, në vene në Rivierë, këshu. Edhe kam pasë e funksionon. Pastaj Milano janë se qyteti i modës, që ti vjen nga jugu me gjinsa, me flok, me gjelë, dhe pastaj vesh këmishe në këto. Atë kishim një shfaqe pak të qëregu, dhe pastaj Milano janë të përmbledhë. Ne, rafinon pak. Dhe sa orë që ndroje për shumë për të bërë këtë street? Në ditë punoja 2 orë, 3 orë maksimumi. 2-3 orë. E qëfarë bëje kryesisht? Do më thonë cilat këmitoje, qëfarë shfaqe shbëje? Apo përsëri me pantomime? Ne kam punu me një djalë nga shkoda që uhet Besmir Sula, është një djalë pak i shkurtër që këtë breakdance, bënë cirkë, është Miki Jemi Ngusht, kemi jetu, kemi punu bashkë, pra performanca joni ishte një cirkë teatër. Me balanca, dorë më dorë. Interesante? Kishte sukses? Po, sepse të show ishte inertuar i tjilë për fëmit. Edhe e gjithë kjo show, që të një po zhvillojmë shfaqë në zhurma kohës në teatër, kanë lidhje me njën i tjeden. Sepse jeta joni ishte shpi, tren, rrugë. Shpi, tren, rrugë. Gjdo ditë? Po, gjdo ditë në mjesë, pra kur kishim të. Edhe kjo personaj jonë bëng të rutinë. Zjohet, vishet, hyp në tren, shkon të atër dhe luan dikën tjetër. Ti dhe luash për të tjera. Ja, dini do të që ta përbaloni tjetesën e Milanos në vetëm e shot në rrugë? Absolutisht po. Po? A, po paska i qenë punë mirë. Puna më mirë që kam bëdë rritë. Qërë dhua? Jo. Se nuk vjerësohet këtu arti. Shpesh.
As teatri, as... Unë dhe Bojari jemi... Shfaqit të rrugës? Jo, ne kryesisht tuk jemi punu me teatrin e fjales. Unë kam pas disa premiera, Bojari ka pas disa premiera si aktor. Edhe nuk është i njëjti vlerësim. Nga ana monetare, absolutisht, jo. Ta themi në mënyrë të moderuar, vlerësimin nuk është i mjaftueshëm. A nuk është i mjaftueshëm. Atëherë, dikush që po do të dëgjon dhe thotë, okay, me që atje je shumë i kënaqur, ishte puna ëndrave etj etj, apo puna më e mirë që ke bërë ndonjëherë të citoj, sikurse te pse u ktheve këtu? Pandemia. Pandemia. Do të thotë po mos ishte pandemia, ti nuk do vije. Jo. Këtu. Mendon të krijoj po pra solli mungesën e qarkullimit njerëzve për një shtrit. Solli bllokim total. Për një vit ti nuk realizoje dot asgjë. Pas një viti ti nuk dilje dot në rrugë edhe për një vit tjetër, kështu që 2 vite ishte një humnir totale për artistët e rrugës. Se unë punoja edhe me kompani teatrore atje, private, po ishte pa mbujtun, ti nuk ja del dot. Sa do mi është ti ishte puna, ti po nuk punove. A mendon të rikthehesh se pandemia mbaroi? Jo, mendoj ta kaloj në një dimension tjetër tani. Në Shqipëri apo diku tjetër? Unë duhet luftoj këtu. Pastaj po arrita ta fitoj luftën, do rri. Po nuk arrita, do shkoj do luftoj atje ku lejohet. Ku luftat pranohet. Ku thot ja sheshi ja mejdani. Ashtu. Bujar, të pyesim dhe ti do investohesh tashmë në regjinë e këtij lloj zhanri? Jo, nuk e besoj, thjesht nëse ne do kemi bashkëpunime tjera me Rafaelin, do jemi një bashkëpunëtor, por nuk besoj të investojmë në regjinë. Unë as nuk kam formimin e dur që të bëj regjisë, se nuk kam marrë regji. E ke bërë vetëm për pasion këtë, për të ndihmuar Rafaelin? Unë e kam bërë sepse, si që tham, ky projekt ka evoluar shtrit me ne dy, edhe në është ta kam qenë personi adekuat edhe personi më i besueshëm që ne mund të filloshim si gjë. Kërë i ka nevojë që shpeshirë kena shtyrë një tjetërin. Pra në shpirë duhet jemi shumë ndjeshëm dhe duhet të shkojmë deri në detajet mërënshme, sepse shfaqa për këtë fletë. Shfaqa fletë për një klon, i cili përdor hundën e ti për të maskuar. Pra, hunda klonit është maska me vogël në bërë. Por është një mënyrë për të thënë vërtetat ma duke qeshur. Po, lexoja një reagim të Stefan Çapalikut që ka shkruar për veprën, thotë, më në fundë edhe Shqipëria ka pantomimistin e vetë. Ky është Rafael Hoxhaj, shkoni dhe shikojeni solo performancën e tij në teatrin e Metropolit. Rasti i Rafael Hoxhaj është i artë, kush mos të besojë të shkoj këtë darkë të teatrin Metropolit dhe të shoh me sytë e tij. E ka patur mundësin që të shoh shfaqjen? Ishte mbrëmje në provën generale. A, ka qëndje në provën generale? Po, ishte në provën generale. Stefan Çapaliku është regjizori i parë që më ka besuar rolin në teatër. Dhe kam 3 premiera me të. Normalisht e ftuam që ti ishte prezent, por besoj që nuk ka të bëj fare shkrimi me raportin që kemi ne si aktor-regjizor. Ka qenë objektiv, thua, në vlerësimin që ka bërë? Stefani është i tillë, edhe unë nuk është tipi qokave, kështu që si e themi ne. Jo, dhe shkrimi nuk më shingëllon si qok shkrimi. Jo, jo, prandaj, po me që ishte sot premiera dhe më bëri përshtypje që e kishte parë... A mund të ndaj vetëm një gjëtë vogël? Pantomimen, sepse shpesh thuhet pantomim, shfaqe pantomime, teatri lëvizjes dhe mimo. Pantomima është në transmitimi i fjalëve me anë të gjestit. Pra, unë një situatë ta tregoj me anë të fjalëve. Pra, thot, unë, ika, pra ka një mënyrë. Ose me anë të trupit tregon një objekt, tregon një situatë, tregon edhe një komponent, një materje. Ndërsa mimo është kryesisht, është ajo që i përkesh faqes time. Mimo është të jetosh. Pra, fëmit jetojnë botën për para si të rritën. Në qëse, sepse ata luajnë me objekte, ose interpretojnë personaje, sepse realisht e besojnë atë personaje. Sepse e kanë parë dikun dhe ata, e mimojnë brenda vetës, dhe i japin vërtetësi. Picasso, kur ka vizatu demin e famshëm Torën, a i ka parë me shindra tijë, diri sa brenda vetës ka rritë dhe ka kryu demin e tijë, dhe pastaj e ka hedhën letër. Një punëtor që punon dita dites me tulla, po ti thuash një dit, sa është pesha, sa është malësia, a i direkt thot, kaq, kaq. Pra, e kanë idene e peshes, të materjes, të ngjyres, të kohës. Dhe kjo
është, ky është komponenti më rëndësishëm. Që vjen edhe nga praktika, domethënë, edhe nga përditshmëria. Kjo vepër nuk është asgjë tjetër përveç se studim i jetës së përditshme. Me Bojarin ne kena kalu net, kena kalu ditë se po duke sigur kemi shkru atë që ka bërë Shakespeare. Jo, nuk është ajo që ka bërë Shakespeare, është një shfaqje shumë e thjeshtë. Po ti ashtu shitas. Por është ndërtuar në Londër në vitin 1000. Është një shfaqje e shpirti, themun. Por është një histori e vërtetë që ti je ngacmuar nga dikush që ke takuar ndër shumë, nga shumë. Edhe nga elementi jetës tënde, këtë do thoja. A mund të shohim një interpretim të vogël sot? Është kurioze Greta, do ta Po, diçka të vogël, ai sa mundet, ose një imazh që ti mund na e tregosh, ndoshta që mund të lidhet me Unë jam me të... aktor teatri, jo aktor studio. Se bësh aka. Nuk kam shfaqja ka një rrjedh, pra po ta kisha hundën e kuqe do të bëja diçka me hundën e kuqe, por ça them, ja kloni për shkak po ta thuash klonit vi këtu. Pra, ideja është... Ja, te marrë të duartë rëkijet e studios, se... Duhet, bujar, duhet. Të shi ata që e panë, kjo nuk është e që do ndodhë. Ja, se bëjmë, kjo këristi. Interesante. Do jetë, përveç se sot që është premiera, sa ko do të qëndrojë shfaqja në teatr? Do jetë 8 net. A, 8 net. 8, 9, 10, 11 këtë javë, edhe javën tjetër nga e ëntja në të diel. E keni menduar që të lëvizni në për Shqipëri? Pra në orën 7, miqës, nga sot, edhe disa data. Po. A do vinë? Pa, tjetër që do vinë. Ftuar. Shfaqja. Po nuk erdhe do ju të maskoj të them këto gënjen në misë. Jo, po ti ke një të mirë që ti s'flet. Kështu që do duhet të bësh shkruan. Ah, po ja. Shfaqja është produkt i Teatrit Metropolit, nuk është produkt privat që ne kena lirinë që me lëviz. Ne do diskutojmë me teatrin edhe në varësi edhe të dëshirave të Paris, të shofim. Dëshira jonë është ta lëvizim. Ta lëvizim, edhe ata besoj që do kemë dëshirë. Varet se si do pritet, varet e reagimi. Varet se si njerëzit do e presin, por jo gjithmonë nga njerëzit, por edhe nga ne si do ndihemi. Unë kam qefë që ta lëviz shfaqen, kam qefë që ta lëviz edhe jashtë, jo vetëm këtu. E keni parë interesin e shqiptarëve të trinjve për teatrin gjatë viteve, për gjatë tyre 2 viteve, 3 viteve që je këtu? Është i vogël. Krahasimisht në jashtë apo siç ka qenë? Ne, jo, siç ka qenë është në rritje, në krahasim me jashtë ka ndryshim të madh. Disbalancë të madhe. Pse ndodh kjo? Nuk e kuptojnë një shfaqje, nuk ju intereson kanë kohë? Ndoshta teatri është edukim që duhet filluar që në vogli. Shumë vështirë që është 30 vjeç teatr për herë të parë, sepse ti vjen me idenë për të kaluar 2 orë kohë. Dhe të një shfaqje e parafundit që zgjaste goxha, unë kam pa që ndodhin gjërat të tmerrshme, hapnin patatinat, hanin popcorn, që quen të kokoshka, që janë të patolerushme, të papranushme për teatrin. Nga trojnë kineman me teatrin, thua. E konsiderojnë një mbasdite të këndshme, për të kalu kohë. Teatri është vend që ti shkon edhe reflekton, nuk është vend që ti shkon edhe kalon 2 orë. Me që jemi këtu, është hera e parë që vjen një shfaqje e tillë në një teatr në Shqipëri, ke informacion se ju jeni në fushë dhe pra që tjetë pantomim? Me këto elemente që ne kemi brënda shfaqjes, besoj që është hera e parë. Besoj dhe me ato që nga kam pa. Por mos të ma mirë, mos frazim, sepse pas taj thot dikush që përka. Jo, unë e thash me këto elemente, sepse shfaqja është komike, është poetike, është edhe dramatike. Ne jemi përpjek që ta nërtojnë në bazë të këtyre tre elementve. Mund të ketë pas shfaqje që është lujtë vetëm kloni, apo cirkë në skenë, sepse normalisht, por me këto elemente që ne kemi bashkan gjithë... Në një vepër teatrale, po. Po dhe kjo, dhe kjo duhet të veqej, sepse kam fiksim të veqej të gjëra. Kloni. Kloni teatrit edhe kloni cirkut. Kanë diferencë shumë madhe. Sepse kloni i cirkut është një personaj që luan një shkallë poshtë publikut, për të bërë publikun superior. Që publikut thot, ha, budalaj, nuk din të bëjkëte.
Ndërsa kloni që ne japim në skenë është një personaj. Pra nuk është një klon cirku. Ai nuk luan për dëfryrë tjere. Ai e ka profesion. Pra është ne merremi me shpirtin e klonit, nuk merremi me akrobacinë e klonit. Unë si akrobaci mund bëj shumë gjëra, por në shfaqje nuk i kam, sepse kam shku tek e brëndshmja klonit. Ta jo që është e përdiqmja ti, ta jo që është po ti heqesh hunden, ti shofesh vetëm syt. Jo, sepse kur i vën hunde duke diqa që sharake, po ti a heqesh të. Sepse a i në një moment e heqesh. Po pse klonit, ta lidhim pak me kineman, në gjanë pak me Jokerin, ky jo i cirkut, po a i kloni i vërtet i jetës me probleme, reale, pa. Jetës me probleme. Fillova në fillim, por pastaj e ndërprerva. Hunda që ky klon përdor është për të maskuar. Po, e kuptoj, është si element, po, si një lloj maske. Që unë të them shumë vërteta. Po. Por ti thua ama se një klon i tha, sepse ky në fund e vendos edhe një herë hunden pas gjithë asaj ngjarje që ndodh në skenë. Edhe tregon që është një histori e treguar nga një klon. Pra, merremi më shumë me siç përmend edhe filmin, merret me pjesën e mbrëmshme. Pra është komplet diçka tjetër. Ndërsa ne kemi film, por ne nuk e kemi pas referencë Jokerit. Absolutisht. Për ndërtimin. Po ta shohësh nuk ka fare lidhje. Jo, pyet sepse është edhe ai del si personazh i përditshmërisë në një far formë. Natë buzëqeshjen që po ashtu kamuflohet. Sepse nuk është është klouni që simbolizohet nga ai person, edhe te filmi. Pra ti e përdor klounin si element më shumë. Si element, por është si shumë herë më gjerë se sa një person. Por është si shoqëri. Kloni im është një shoqëri. Është një grup personash masiv që unë dhe Bujari kemi takuar gjatë jetës tonë, përfshihet veten tonë, përfshihet ty, Flori. E kuptoj. Ndihesh i vetmuar ndonjëherë, ndihesh që s'ke kohë, ke frikë kur dalin thinjat, ke frikë kur shef një rrugë më shumë. Jo, për të thënë vërtetë, jam bërë vetëm çik hipokondriak. Më duket sikur nga momenti në moment çdo smundje e mundshme ka ardhur tek unë. Po, është një mënyrë për tregu si thua plakja, jam mosha e këto, për të. Frika nga koha. Ose kam të plakja. Po, është koha. Ema se plakja është fisnike. Çuna, shumë faleminderit për sot. Kalon koha, fituron. Fituron koha dhe zhurma e saj. Ta mendosh që ne si jemi tipat intervistave e kishim me shumë bezdi edhe ha pra, e dalua që kalu gjysëmore. Shumë shumë ju falenderoj. Edhe ju komplimentojmë. Më sharroni të vini, të ndisni, kusht nuk vjen. Sot në orë 7 teatri, Metropol Miqe, keni në qëndër, kusht nuk e, se ndoshta dikush që është duke në ndjekur, nuk ka artë këtë teatri. Gjdo autopus të qënë të teatri. Gjdo autopus të qënë të teatri. Në qëndër, direkt pas pas muzeut kombëtar, pas muzeut kombëtar, keni mundësinë që të gjeni, merrni biletën dhe nuk do të jetë vetëm në orë. Sot deri me datë 18, po. Hajde ne para se të prishet edhe ky teatër. Gati. Po punojmë në zonë e diskutimit. Duhet ta themi, duhet ta themi. Çfarë? Ky zhanër është i vetmi që mund të performojë edhe në rrugë. Po, nuk ka gjë. Se ka përbërë. Ti mund të vjesh në teatër dhe pa qënë teatër. Bile shfaqa rras dhe jetë të ishtë teatëri kumëtar. Mund të performojnë në gjithë. Ma ti do shkosh. Masë, Rafael. Rafael. Quna falimderit. Falimderit shumë, Bujar shumë falimderit. Do mundohemi të vim këto ditë. Do vini. Do mundohemi të vim këto ditë. Do vim, po. Falimderit ju. Do vim. Ne do ju presim, jo besim. Do vim. Se nuk e kam, se që kam një vështirë që Flori. Jo, lash sot një gjenë orën 6, po ju premtoj që da mbaroj deri në 7. E deri me datë 18. E lam. Jo, në premier. Në premier. Flori vjen sot. Unë vjen sot në premier. Jo, unë e lash të hapë, për qenë korrekte. Edhe për të mbajtë në fjallën. Do vim shumë presim. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Ne shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Ja, bëjmë me pantomim mbylljen. Tematikën e fundit. Greta.